Mi e mbrëmë një rëtojnë me. A, jam martu brëmë, e? Gruja e katërt. Ta që kam zgjell vetë për qef temin. E kam morë kun Viktore e Lekantore. Ton Zvicra bën be për krytë grus teme. Ata pronar të herë desin ma saj, kretë. Bile kur ma thirën grunë me kënun Zvicër, pa më bjen zilja. Zjarri celularin, e thamë, ola, qa dhe është të marrë shartikën? Tha ti, Antonia? Pa e thamë, pse, qa ke? Apo ma bjen një herë grunë, më tha. Ola e thash, jam më ja tha, po bjen të rinia se du me taku i fje, jam 20.000 për i Zvicërët. Shkova të rinia, atë korinë e hengë gjitë. Ta në marrë klion. Sa hina me anë, që atë me pijan të në thonën. Hina me anë, thonë ta, një gjanë të në këna menu mirë për ty. Urna i thosh, dëna me ta marrë grunë këngëtore në Zvicër. Falim e në respi është, më thonë, a bën me, na, me pa grunë. E zora fotografinë, se gjithë mund e mojnë gjinë. A, thonë e mirë, bolë ke e kanë tënë, për dëna me pa original. Në vendun, i sam grunës në telefon, bën në gati se po vime të marrë. Shka e mërë grunë, vi për 5 minuta, vëtë se sa so kam hi mërën me gru, se gru e ishte vesh me mini pone, me gjëkë si është, sa so kam hi mërën, a që të në klubi ka bërtit me të mëllë, ti vlen. Ha, ha, ha. Ja kam po harin, e? Më ka marrë dhe herë ja shtetit. Pa, s'ki isha për shaport, mi o thonë drejten, morin telefoni shok të vetin, sa policaj, edhe na morin në makinë policisë, hi me mërën polici, mu mlonë një është, fakt. O vënu gruja një dy orë, se nuk di që ishte prishe e gjithpojnë e numrave, ishte thuj moja. Kur pa del gruja, e shaf grunë që përishën me bakam qim. I tha me, që ka njëllë me gru kështu? Jam marësa, jam gërbul të qa. Pse moj, i kështë dek njën ati i shefit. Me o thonë dretën të shkote e fundit, e jam të u bëllë e babë, më duke si me shqitë mënë, presi djallë, më dha gruja testin e shtatë zanisë, më tha, shka të doktori e shqipe. Sa hina mënë, mërë doktori në dorë, thot, me e gjatë në tonë djallë e kje. Falim nërës, i shala. I thamë vetë, pëse maj, shka i shpi, tonë nërëva me o thonë dretën. I thamë, gru maj, ati si e me borë. Me ke maj, me ke maj gru. Tha, unë jam me borë, tha, veç me ty. Ja se doktori më tha doktori, tha, gruja si puna makinë, si ruaj shpare, pa të bjene tjetë e në shmrapa. Pa me cinë makinë, më tha, zgjigja i tha, shkapit doktorin, se s'ma la targën. Falem në esë për jush. Ta shpër jo diftaj një në li që më ka nëllë para i mujën. Mdes ogja, mirë pa, ogja, lena mënet, që mi futë dhe celularin me vedi. Më thot, djali ogja, na në tënë thot pasë dhe në pëtë ti. Unë tinë, zashë i heko kartën, e afu celularin me. Shkajt dojë këshpi, i qaj mesaj shti, djali të ogja, si jeni në shpi, se unë jam mirë. Këtë djali në ogja, se kështë zonë gjumi tonë, natën e lume. Shkajt në nese me pëtë, thot mu, mas, thot, Anton, thot, më ka që baba mesaj mëramë. I thon vet, merrem, i thon vet, merrem arbun telefon, merrem telefon. Pa ka marr, më thot, pa ka të fikun. Mbas i thon vet që harrumi fut karikusin. Faleminderit. Yeah.
shëndërin e shtona Zani dhe si i zabër dhëni A dhe në si shërta Zani dhe si i zabër dhëni A dhe në si shërta Na erdhi një herë një delegacion atje dhe në përbërje të delegacionit ishte edhe një kines. Gja Qobua si përfaqësues i vendit aty, direkt edhe i bën pyetjen, nga të kemi more, djali tha. Është kines gja gja i thanë. More, mora vesh që është kines, po nga zhvëndi kines është more. Po është nga Shangaj i thanë. Drej! Nga Shangaj, i kuja birje nga Shangaj, mëre. Po lere o gjaqobë, dhe në ta. Shangaj 30 milion, ti thuaj kuja e. Po s'djetur, mësë njota. Është i biri qang qing qengut. Ja, këtë njeri nuk e njo. Erdi njerë, Komisioni Shëndetsisë, në këto fshatrat e malsis. Dhe dha flamurin këtu ka pastërti. E tha flamurin këtu ka pastërti, do t'ja japëm kolës ta, sepse e ka bërë një pun të lavdërushme, e ka marë dhe cën nga shtëpia dhe e ka nxirë në fund të trullit. E po mirë, ta gëzosh i than flamurin iku. Mbas një viti, i shkojnë kolës dhe i thonë, o kolë, ta po ta marim atë flamurin tashta. Pse? Se e ka prenga tash. Po pse? Po dhe prenga e ka qit vetësen atje i ta. Po mirë marë unë e kam qit ka një vit ta. E mirë tha po prenga e ka pa me derë tha. Ti se ke me derë. Po mirë marë ka një vit sa që e kam pa derë tha. Ska hy kush me vjedhë mrena mërë bap ta. Erdhëm një herë me estradën e Fierit në teatrin Migjeni. Dhe si se qishte politika e monizmit në atë ko, në përbërjet programit kishim edhe një këngë polifonike. Dhe filluam. Kushenje mor, kushenje, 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 kushenje mor, kushenje, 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 kushenje se la musanë, kushenje, kushenje, kushenje mër kushenje. Hop, u otë një spektator nga sala. A ka zëtë në në qenjef mërë se në latë të natën këtu dha. Atere, si që dini Fieri, ka një përbërje, që në mesin e ti ka edhe Kosovare e tjerë, unë grit një nga pjesë marsit e trupës dhe mori lahutën. I haqqu e balozje i pa thanë gjegjit, i qovë e gjerë që du mu rahme ty, E qa po duhet me mu i pa thënë gjezhi balozit, se jam i likë fort, jam i smut. I për nën pashe që i gjezhi të puzin, i pa tra balozit kryja ka ta më dysh. Kurse një me origin t'i brane mori qiftelin. I me nën pril të dhe të e katër. Ha u mlodhi krytori tënë kooperativën, ha u qënje burra me marë 60 kujntal prekte, këta, u shue dilja ndë nga fundi, ta marë veshi tënë katuni, ha u sena kena për të marë i qinë kujntal prekte, Faleminderit.
që zotimet pa ty Kena fat me randashni Duj, duj se pas ka hije Ska kushtur ma mirë se tije Shkam që zotimet pa ty Kena fat me randashni Dashnore? Hupa një milion lek i lash për te. Si mërë, këtë zonë dashnore, thosh? Kush ka zonë dashnore, mëj? Kush ka zonë dashnore? Kush ka kja Fiori? Për nuk ka femin, mëj? Qash? A skuadrë futbol, mëj, Fiorentina. Ty të raft pika, të raft. E morë, mëj, mërës. Të raft pika, të raft. Hupa në skedin.
U për mu tonë lek të shmizi laskedina. O kriminell. O i poshtër. Se ta baj mozi se atinë. O i po burr. Në kjo këto. Me lera hatë se jam kashin halë. Sa nuk di që po bëjë sonde. Ma në halësone. Pse që ke? Troft, pika, troft. Pse më gjemë që ke? Më në në dhe të smurë. Kush është të smurë? A dhe më jenë pas mes notët. Pse që ke? Troft, pika, kresë. Urme, të panë ma ke kene smurë. Po si më s'me rrumë, pas në që ke të vjo. Pas në më se ke gru shpi. Mor shetë keshën tonë, se më vëtofesh. Ka dorë. A i mu e qofët, se s'du e që nimin tonë. Plaqa të i zhola. A ke shku detoktori? A kina shku bashk për e jovet? Bashk e në kene detoktori? A më dhe i loqe me pi. A ti këllon i loqet? A i ke pi, si të ko thonë me pi? Ko thonë me pi një hap, një mizdit. A, mirë. Edhe i tjetër një të natë. Një të natë? A ke pjetë o esë një mizdit? Pat, një mizdit se kam pi, marë pa kam hal me pi këtë një të natë tash. Po pëse se pinë këtë natë? Qa përët me ta pi una? Roft pika, pas di sa sa hati, bro! E gru e më hata! O, ti s'ke s'yn balë, maj! Po ti ke hup kret, maj! Tire më se hati në murit, plasin sëp! Qim se hati në murit, e me rësash, sa hati në pije! E kuku, e zët se hati murit, thot, e kena të shi muj po bateri! Roft pika! Shka bateri? Falj! Pse lurë vedi kësë, pse marën këtë, që shkën mendja? Po, zëtë, për të ke saatin dorë, së bëjtë zemra jeme. Qëfar saat dorët me, a qova mes për ditë linje, ku e kam saatin e dorë? E, pa, u pëshë mirë, vëse të adifte vetë sa saati. Ku kam saatin, unë mëj? Me të rafë spika, të rafë. Aja falë nipit, marit djetë. Aja kam falë nipit, pa, oh. Pse më s'ka sa haqpia jonë? Nuk ka sa haqpia jonë. Na pasena maru si familje këtë, mos? Të është i kure kemi e pjetë? Me isi zoj burri, që mos me maru si familje. Sa këri si sheshti, që joni vetin jo. Jo, besa këta marë shala, me të pas në zëtë shpirti, se i cili moj mirë se shoqi. Edhon, marë shatje, se të farohet kemi e pjetë, hap! Një mas mes natet! Ta marë vesh vetë, i tesë sa është ora. Ku të më shkume? Më së të njështë, më të shkujnë qëjtë! Ku është të rishit për të njështë, si që më shkujnë, më shkujnë qëjtë për ty mu. Hapo pak, hapo! Hapo pak! Se e marrë veshton, prej këtu sa sati. Aaaaaa, më ka shku menja me u veju e, e me marrë një ullqin. Ka kështë mërë ty marrë rëzik zi, ka së mërë kështë ty. Më ka shku menja pet mu feju e, Refiku, ku shia? E urme, Refik! Qa të esit kema në në shurlove? Qe? Qa të esit kema një vas pisnatët? Sa sati? Një nat! Farë në nësë, Refik! Pje hapi ju, një vas pisnatët! Pje hapi! Eq pje hapi! Ajna, ajnina, ajna, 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 tena, tena, ejona.
See you.